Super sfida Vala Telekom, show dueli më i madh në media tona. Vetëm për ju të dashur fëmijë tani në qiellin e hapur në Prishtinë do të mblidhen fëmijët nga tërë Kosova. Me datën 27, 28, 29 dhe 30 dhjetor nga ora 12 deri në 22. Një sfidë e madhe në shesh për të gjithë ju që dëshironi të kënaqeni duke luajtur në lojrat e super sfida Vala Telekom. Ejani të gjithë dhe garoni drejt për drejt në shesh, regjistroheni dhe menjëherë futeni në lojë. Ju presim. Eriona fiton pikën e parë. Bravo! Momente që do t'i kujtoni gjatë. Super Vala. Çdo ditë e keni mundësinë të gjithë të luani edhe quizin milioneri Vala Telekom, këtu në arenën e lojrave. Super sfida Vala Telekom.